Askush s'ka të drejtë t'ia vjedhë këto momente njerëzve si ata. Transformimi i luftëtareve të bukura të ndodhë tani! Zemra e kuqe është prova e lumturisë. Dhe sapo ajo u poq, lindi luftëtarja e pasionit. Isu. Luftëtare e pasionit.